Pjesën e sotëm janë edhe nga kronika, por edhe gjatë mbrëmjes së djeshme është ekzekutuar me armë zjarri një person në qytetin e Durrësit. Një person me problematika, në fakt, edhe në të kaluarën, Arben Mërkuri, ose kështë dy mbi emra edhe Arben Maneci, por i njohur me pseudonimin Maneci. 28 vjeçar dhe duhet theksuar se të shoqëruar dhe tani janë 20 persona. Kolegu Naldo Mustafa e kam në komunikim të drejtë për drejtë për të tjera detaje. Pamë të shohim këto momente në ekran i përkasin mbrëmjes djeshme momentit kur ka ndodhur ngjarja. Aldo, mirëdita. Me të shoh ndodhesh në vendin e ngjarjes, si po vjojnë hetimet dhe si ka qenë dinamika e ngjarjes mbrëmjen e djeshme? Ju përshëndes, atëherë siç e thatë edhe ju, ndodhem në vendin e ngjarjes. Ngjarja që ka ndodhur rreth orës 20-40 minuta mbrëmjen e djeshme, ka ndodhur pikërisht në godinën pas meje ku është ekzekutuar shtetasi 48 vjeçar Arben Mërkuri ose i njohur ndryshe në fakt në mbiemrin Maneci. Ndërkohë që deri tani hetimet kanë vazhduar dhe është bërë shoqërimi mbi 20 personave ndaj të cilëve është marrë dëshmia lidhje me ngjarjen e djeshme. 10 prej tyre kanë qenë dëshmitar okular, të cilët ndodheshin në fakt në bizneset për rreth kur ka ndodhur kjo ngjarje. Por duhet theksoj në fakt se fillimisht autorët kanë ardhur nga drejtimi i Vadardhës dhe duket se kanë qenë mbi 3 persona, mbi 2 persona të përfshirë në këtë atentat. Pra duket se njëri prej tyre ka qenë shofer, tjetri ka qenë mbajtës i armës dhe një person i tretë i cili ishte duke ruajtur shtetasin 48 vjeçar çdo lëvizje të tij dhe ka sinjalizuar dy shtetasi të tjerë për të kryer vrasjen në fjalë. Ndërkohë që në momentin që shtetasi 48 vjeçar kanë bërritur në godinën pas meje një objekt i cili është biznes i cili do të zhvillohej në fakt më tej, autorët menjëherë kanë xhiruar goma dhe kanë bërritur në vend ngjarje për të kryer në fakt dhe atentatin e tyre, gjë që ka nisur në fakt në ambientet e jashtme tek automjeti që ndodhet pas meje, por duket se Mërkuri është futur në ambientet e brendshme të këtij biznesi, çka ka detyruar që njëri prej autorëve të dalë me armë nga automjeti dhe të futet në ambientet e brendshme për të kryer ekzekutimin më tej. Në vendngjarje janë gjetur rreth 12 gëzoja, ndërkohë që po vazhdon dhe hetimi më tej për largimin e autorëve të cilët kanë qenë ata, ndërkohë që nga ana e policisë bëhet me dije se kishin bënë me një automjet ngjyrë gri me targa AB128 GLE. Ndërkohë, përtej hetimeve duket se deri më tani pavarësisht se policia ka marrë dëshmi nga banorët e zonës, të vetmet dëshmi që kanë arritur të sigurohen është se fillimisht qytetarët kanë dëgjuar një automjet i cili kanë bërritur me shpejtësi në vend ngjarje, më tej krisma, përplasje dyersh dhe më pas sërish një xhirim të gomave dhe duket se autorët në fakt janë larguar në drejtimin e autostradës. Po, dëshmitarët që kanë qenë ato nuk është se kanë mundur të fiksojnë diçka mbi të gjitha nga autorët. Dhe pa të kanë që të maskuar. Në kamerë sigurie, aty duket një godinë e në thuaj se përfunduar, ka pasur, s'ka pasur. Duket se autorët në fakt kanë qenë të maskuar mirë dhe nuk kanë arritur të identifikohen as nga qytetarët dhe as nga kamerat e sigurisë. Janë sekuestruar pamjet filmike të bizneseve përreth, por në fakt deri në këto momente e vetmja gjë që këto kamera kanë siguruar ose që mund t'i ofrojnë mundësinë policisë për zbuluar është vetëm automjeti dhe targa, të cilat deri më tani nga ana e policisë na bëhet me dije se kemi të bëjmë me një automjet të vjedhur, automjeti autorëve të cilët kanë kryer vrasjen, mbrëmjen e djeshme. Ndërkohë që për viktimën, për Arben Mërkurin bëhet me dije që të jetë baba i dy fëmijëve të mitur, madje në fakt report televizion ka siguruar dhe pamjet e djeshme kur djali i tij i mitur ka mbërritur në vend ngjarje, por duket se fillimisht në fakt në momentin që ka ndodhur ngjarja, Arben Mërkuri ka qenë koshient dhe ka njoftuar menjëherë djalin e tij i cili ndodhej në godinën pas nesh në katin e dytë dhe menjëherë djali ka zbritur për të kërkuar ndihmën e komshinëve në mënyrë që transportonin të atin e tij në spitalin rajonal të qytetit të Durrësit. Alo, e gjitha e godinën është në pronësi të 48 vjeç vjeçarit të ekzekutuar, nuk e di katet e para si biznes e lartë banes. Po, në fakt... Po?
Në fakt është një godinë e cila nuk është godinë banimi. Në katin e dytë duket se është thjesht një ambient i cili ende nuk është frytëzuar dhe është prona e disa që shteta si viktima kishte në pronësi, bëhet me dije që të ketë në pronësi një market, një biznes me pula dhe le të themi edhe tre objekte të tjera të banueshme, tre katshe, por janë informacione paraprake që vijnë edhe nga burimet pranë policisë. Ndërkohë, siç e tham, në fakt në momentin që ka ndodhur ngjarja pasditën e djeshme, duket se ka qenë djali i tij i cili ka njoftuar komshin për rreth për të larguar, për të dërguar të atin pranë në spitalin rajonal të qytetit të Durrësit. Fillimisht shtetasi Arben Mërkuri ka qenë gjallë, por gjatë rrugës dhe në momentin që ka marrë trajtimin në spital, duket se ka ndëruar jetë për shkak edhe të plagëve të marra, të cilat kanë qenë të rënda. Duhet thënë 12 gëzoja të gjetura në vendin e ngjarjes, ende nuk dihet se sa prej tyre kanë prekur trupin e viktimës. Aldo, ne shohim që edhe automjeti që është i parkuar ende pas shpinës tuaj, apo edhe xhamat e njërit prej dyqaneve apo dritare, si mund të shohim, pra janë thyer. Do thotë ka pasur pak a shumë gërdi breshëri automatiku, shenjat e plumbave në disa pamje që keni dërguar janë ende edhe në këto ambiente që janë të dukshme. Në fakt nuk mund të themi për një breshëri automatiku, janë ende informacione të pa konfirmuara nga ana e policisë së qytetit të Durrësit, por ajo çfarë ne kemi zbuluar është që në momentin që është hapur zjarr fillimisht në ambientet e jashtme, duke se i vetmi vend i dëmtuar ka qenë automjeti dhe më pas duke se autorët e kanë ndjekur 48 vjeçarin në ambientet e brendshme të objektit i cili pritej të kthehej në një biznes të radhës nga 48 vjeçari. Këto janë dhënat që vijnë në fakt dhe dallohet edhe nga pamjet që kemi siguruar për Report Televizion. Se në ambientet e brëndshme ka xhama të thyrë. Po, diçka do të pyes, e kaluar e 48 vjeçarit, cile ka qenë e kaluar e ti dhe me çfarë lidh policia e ekzekutimin e ti, pra ngjarjen e mbrëmjesdeshme? Në fakt, pistat e deri tanishme që janë ngritur nga ana e policisë janë ato të larjes së sapeve për trafikimin e lëndëve narkotike dhe me sa duket edhe të konflikteve të mundshme që ky shtetas ka pasur më herët me shtetas të tjerë në zonën e Sukfit dhe jo vetëm. I përfshirë në disa ngjarje por asnjëherë të verifikuara në qytetin e Durrësit, duket se 48 vjeçari ka qenë një emër jo pak i njohur për blutë e qytetit. Ndërkohë, për sa i përket ngjarjeve të tjera në të cilat ky shtetas është përfshirë, në Itali duket se ka vuajtur një dënim për rreth 2 vite në burg për trafikim të lëndëve narkotike dhe gjithashtu për le të themi vrasje të dyshuara të kryera në Itali ndaj prostitutave, të cilat në fakt duket se ka pasur një deklaratë edhe nga mediat italiane dhe le të themi lajme të cilat e kanë lakuar emrin e Mërkurit, por janë ngjarje të cilat deri më tani në fakt e vetmja e konfirmuar është ajo e pisës të tregtimit të bimëve lëndëve narkotike në shtetin fshin, ndërkohë që edhe në Shqipëri, po për të njëjtën arsye ka pasur arrestime dhe shoqërime më herëshme. Dhe, nuk e di se dje u përmend edhe nga raportimet që ka qenë mik i njohur, nuk e di bashkëpunëtor dhe më pas ndoshta e kanë prishur marrëdhëniet me një person që njihet si Rumi i Shijakut. Edhe ndaj këtij personi pra që është bërë një atentat në 2019-ën, çfarë mund të thuash Aldo? Në fakt përsa i përket njohjes viktimës me Rumin deri më tani nga banorët të zonës dhe nga familjarët e tij nëpërmjet le të themi informacioneve që na kanë siguruar, bëhet me dije se këta dy shtetas prej disa kohësh kishin pasur një konflikt dhe nuk kishin më le të themi nuk vazhdonin të komunikonin më me njëri tjetrin. Pra, kjo pistë është e përjashtuar shumë më herët në fakt për njohjen që ai ka pasur me Rumin. Ndërkohë, siç e tham, ngjarja e plagosjes shtetasit të huaj, biznesmenit të huaj në gjirin e Lazit, ka qenë një ngjarje në cilën ky shtetas ka qenë i përfshirë, por siç është bërë edhe me dije nga ana e policisë, ka pasur gjithë një mungesë provash apo verifikime të mëtejshme të cilat në fakt janë kryer nga ana e bluve të qytetit. Edhe diçka të fundit shkurtimisht, përveç 20 personave të shoqëruar, si po vijojnë hetimet, për shembull agjentët janë kthyer në vendin e ngjarjes, çfarë personash kanë marrë eksaktësisht në pyetje apo provash që mund të kenë grumbulluar në vendin e ngjarjes? Në fakt hetimet vazhdojnë jo vetëm në vendin e ngjarjes, por edhe më gjërë në qytetin e Durrësit, ndërkohë që për sa i përket situatës në vendin e ngjarjes, ditën e sotme vazhdojnë të ketë civil dhe policë të tjerë dhe hetues të cilët jo vetëm kanë kontrolluar vendin e ngjarjes, kamerat e sigurisë të cilat janë sekuestruar në disa prej bizneseve pranë për të konfirmuar pra, le të themi ato pista të mundshme të ngritura nga ana e policisë, por gjithashtu po merren në pyetje edhe persona të tjerë të cilët mund të kenë informacione për konflikte të mundshme
të shtetas si 48 vjeçar. Ndërkohë, për sa i përket personave që e kanë drejtuar në Spitalin Rajonal të Qytetit të Durrësit, jo vetëm ditën e djeshme, por edhe ditën e sotme janë marrë në pyetje nga policia. Deri në këto momente policia ka ngritur dyshimet në lidhje me dy persona, të cilët kanë kaluar me automjete të ngjashme me ato të autorëve në vendin e ngjarjes dhe po kryen hetimet më të hershme, por deri në këto momente në fakt nuk është bërë e mundur identifikimi i autorëve apo persona të cilët mund kanë qenë të përfshirë në këtë ngjarje. Në çfarë? Mirë, faleminderit Aldo. Faleminderit ju. Mirë, këto janë detajet e ngjarjes regjistruar mbrëmjeshme në Suk të Durrësit. Ne do të mbetemi me zhvillimet e kronikës, shohim një tjetër zhvillim në këto momente, por duke zhvendosur edhe në Itali.